Dy punonjës të policisë rrugore të Tiranës janë aksidentuar në zonën e Gjirit të Lalzit. Mësohet se automjeti u ka prerë rrugën dy punonjësve të policisë rrugore, të cilët patrullonin me motorcikleta pranë zonës së Gjirit të Lalzit në kuadër të masave për mbarvajtjen e sezonit turistik veror. Aksidenti u shënua rreth orës 17:15 minuta të pasdites në aksin rrugor Mamina së Gjirit Lalzit. Si pasojë përplasjes, makina ka dalë nga rruga dhe është përplasur me murin rrethues të një banese. Mësohet se dy efektivët e policisë, Armando Vako dhe Adil Lushaj, kanë marrë plagë të rënda por ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Policia vuri në pranga drejtuesin automjetit me targa AA895JI, Florian Farruku, 23 vjeç, i cili rezultoi se kishte konsumuar alkol, çka ka shkaktuar dhe këtë aksident.